Dhe ma e ullët e parlamentit e Uruguajt ka miratuar ligjin për legalizimin e marijuanës. Nëse ky ligj miratohet edhe nga Senati i Uruguajt, do të bëhet vendi i parë që do të ketë kontrollin mbi prodhimin, shpërndarjen dhe shitjen e marijuanës. Në ligj thuhet se shteti do të ketë kontrollin dhe do të rregullojë aktivitetet e importit dhe eksportit, mbjelljes, kultivimin, vjelljen, prodhimin dhe përvecimin e çdo kapaciteti, magazinimin, marketingun dhe distribuimin e kanabis dhe derivateve të saj. Dhoma e deputetëve ka votuar 50-46 të ligj. Pas 13 orësh debat, me të cilin legjislacioni tani ju lejohet njerëzve mbi moshën 18 vjeç që regjistrohen në bazën e të dhënave të përdoruesve që të blejnë 40 gram marijuanë në muaj në farmaci ose të rrisin vetë deri në 6 bin kanabis. Më herët antarët e dhomës së ulët të parlamentit kishin deklaruar se lufta kundër drogës dhe trafikimit të drogës kishte dështuar dhe se vendi kishte nevojë për alternativa të reja. Projekt ligji u zbulua vitin e kaluar nga ministri i mbrojtjes, i cili argumentoi se ndalimi i disa lloj drogave të caktuar është duke krijuar më shumë probleme për shoqërinë sesa droga vet. Ndërkohë partitë opozitare shprehin se në asnjë vend të botës nuk është dëgjuar se konsumimi i drogës është ulur përmes legalizimit të saj.